Me një touchdown të vonuar, Los Angeles Rams mposhti 23-20 Cincinnati Bengals në finalen e Super Bowl 56. Cincinnati dukej se e kishte në xhep fitoren e parë të Super Bowl, 2 vjet pasi u shpall ekipi më I keq I NFL-it, por ylli I Los Angeles Matthew Stafford u thoqi ekipin drejt fitores. Është fantastike, jam I lumtur që mund të festoj me lojtarët e ekipit tim dhe familjen time, njerëzit që kanë më shumë rëndësi për mua, është një ndjesi shumë e veçantë. Luftuam pa pushim, nëse me të vërtet e do diçka, atëherë duhet ta marrësh. Ishte një fitore e drejtë për ne, gjithçka ishte mbi shpatullat tona për të fituar titullin kampion, nuk ishte rrugë tjetër. Kur kishin mbetur 1 minutë dhe 25 sekonda, Cooper Kupp shënoi golin e tij të dytë, duke I dhënë LA Rams titullin e dytë në NFL. Kupp u shpall lojtari më I mirë I ndeshjes, titull që I shtohet atij të lojtarit ofensiv të vitit, që e fitoi javën e kaluar.